Mirëmbrëma, teleshikues të Radio Televizionit Shqiptar dhe ju që na ndihni nëpërmjet platformës digjitale. Sonte do të riqëndrojmë në temën e vullnetarizmit. Në fakt, tham shumë në emisionin e kaluar, por ka ende për të thënë. Do tani duke thënë që vullnetarizmi është i lidhur drejt për së drejti me të qenin njëri. Në fakt, nuk është e domosdoshme që të jemi pjesë e kruqit kuq, nuk është e domosdoshme të jemi pjesë e një organizate, sepse vullnetarizmi lind nga vetë njeriu, lind nga shpirti, nga kultura që ai merr në familje, në shoqëri, dhe ti je vullnetar, do të thotë të japësh nga vetja, dhe kur jep nga vetja, ajo që merr mbrapsht është po aq e rëndësishme dhe e bukur. I ftuari do të jetë një mik. Ju e njihni nëpërmjet muzikës. Ndërsa unë e njoh edhe për shkak të angazhimeve të tij. Ai sot drejton një organizat e cila është Special Olympic Albania dhe është në ndim të njerëzve me aftësi të kufizuara. Në studio Landi. I thash? Që kisha për të thënë? Si jeni mirë? Landi, faleminderit zemër që erdhe. Faleminderit shumë, mersi. Ne në posikur kemi një pyetje për gjithë miqtë tanë. Dhe i themi, na u ktheni pak në kohë. Ti ke qenë në një kohë tjetër 16 vjeç. Po. Jam kurioze të di si ka qenë Landi 16 vjeç. Domethënë, çfarë natyre ka qenë Landi 16 vjeç? Të mira dhe prapësira ka bërë 16 vjeç nëse i ka bërë për shembull. Tani po mundohem 16 vjeç, viti parë kam qenë 14-15, jo viti i tretë. Kam përshtypjen që ti ke ardhur në Petronin ku kam qenë 15 në vitin 2. Pra bëhet, ta themi se çka kam bërë ku kam qenë 15 apo? Bëhet edhe 14. Edhe ka qenë autografi im i parë që të kam gjimuar me vrap nga mrapa. Kam qenë vit 2 gjimnazm duke te Petronini. Edhe libri i matematikës mori 10 fish më shumë vlerë me autografin tënd. Nuk kam qenë shumë çapkën, po jo kështu problematik. Pra edhe nëse isha problematik për veten. Pra se thush në thonjë za i keq i vetës, nëse mund të qush, po jo që të hapësh të lashe të tjerëve shtëpisë e tjerë. Shumë energjik, shumë i lëvizshëm, ajo energjia shqyqyr Zotit reflektohet edhe sot e kësa dite, në me thënë qunë Petronini, 16 vjeç bëhet fjalë një vit parë 97-ës, në ka kapur një kohë shumë e vështirë 16-17 të tukje. Nuk e keni jetuar në fakt. Edhe mos e jetof shikur. Ajo ka qenë një periudhë shumë e vështirë. Dhe shumë e pasionuar mbas sportit, djalë me shoqëri shumë të madhe, përse përket çdo, domethënë me shoqëri shumë të madhe, të gjithë mund të kenë, por ishte një grup që neve bënim në mënyrë të rregullt aktivitete bashk. Shkonim në kishë për kohën atyre dhe grupi mund të ishte në total 30-40 veta, po çdo ditë, por sigurisht shok edhe mosha jote mund të jenë 15-20, shok që janë më afër ngushtohet. Ke parasysh që vjen edhe duke ngushtuar. Sigurisht, pastaj ngushtohet. Vjen edhe ngushtohet rrethi. Po shumë kurioz për shumë gjëra, shumë kurioz për sportin, edhe për muzikën, po. Pak a shumë për gjitha gjërat që si thua janë vazhdimsi e Landit që atëherë deri tani. Edhe rrugtimi në fakt dihet. Kur thash për gjëra të mira, do të thosë sepse këta në kohën e nuk po themi që neve s'kemi qenë të ekspozuar në kohën tonë edhe ndaj gjërave të këqija. Absolutisht. Por kam përshtypjen që ata janë më të riskuar, më duken. Mua, megjithatë, kjo është një temë tjetër për të cilën ne kemi folur dhe ndoshta do të riflasim sepse është një temë e cila gjithmonë ka diskutime. Por ne sot jemi ke vullnetarizmi edhe pyetjet e po mi pra ja le ta përmbledh kështu unë atëherë që e kam pasur vullnetin e mirë për t'i eksploruar dhe për t'i bërë gjitha këto gjërat. E kuptoj, gjërat. Se shumë bukur të bësh gjëra të mira. Në nga ta fillojmë pyetjen, do filloj nga vajza me të verdh. Landi, kur ke qenë adoleshent, a ke përjetuar ndonjë sfidë që të ndihmoi të kuptoje më shumë rëndësinë e përfshirjes dhe ndihmës për të tjerët? Dhe nëse po, si ka ndikuar kjo në vendimet e tua të mëvonshme? Shumë pyetje e bukur. Emrin lutem edhe shkollën. Anja nga Qemal Stafa. Unë do thuja që kjo çështja e ndihmës ka lindur me mua. Ka qenë edhe pak nga familja, i mat ka qenë edhe është, po për kohën ka qenë shumë i dhënë. Do të thënë, edhe unë këtë pjesën e të bërit për të tjerë dhe për të ndihmuarit të tjerë e kam nga ai. Historia e emrit tim është histori pak e trisht. Do të thënë, ka qenë një djalë që ka qenë me të gjitha notat 10-ta, që nga shkolla fillore deri tek gjimnazi, ka qenë absolut. Ishte një djalë që ishte shumë i vogël se i mat e mbante shumë afër, ishte shumë përveç ashtu ishte djalë
si thua i pashëm, i paraqitshëm, luan të kitarë, ishte, do më thënë, ishte shumë absolut. Ishte aq absolut sa që për fatë keshë në moshën 20 vjeç ai ndroi jetë. Edhe ishte një humbje shumë e madhe për Timat, që e donte shumë atë djalë dhe emrin e ti, ai ma ka vënë mua. Pra, unë quhem Roland për shkak të ati, edhe i matë ka qënë aji person që si në ditën e parë që e ka njohur, se ka pasur komshi, deri në ditën e fundit të dy prindërve, ka qënë i rregullt me vizitat familjare. Pra, unë duhet të them që si tu është këtë ka munduar të... është një kulturë dhe edukatë dhe një model. Nuk është me të thënë, është me të dhënë. Unë mendoj që po, këtë modelin e kam nga i matë, kjo është historia e emrit tim. Pra, ky djali që quhet Roland, i madhe do ndaj shumë, sa që jo vetëm kur ishte gjallë e shoqëronte gjatë kohës, por edhe në momentin që ai u largua nga jeta, thashë, jo vetëm ai, por edhe familja, ishte ai që kryente vizita të rregullta pran familjes, etj., mundohej që ti qëndronte pran. Pra, si thua, kjo është diçka e brendshme dhe i imja dhe është zhvilluar nga i mat, por... është personale. Por është kjo është histori personale dhe është histori e vërtet. Pra, kjo pyetja nisi me çik me emocione, mua më tha pak fyti, por faleminderit, jo, jam okay. Kjo është historia me fjalë dhe besoj që këtë çështën e voluntarizmit për ndihmuar dhe për të ndënjë pranë personave, them që pak është nga Zoti, nga familja, shoqëria, pra edhe si shoqëri neve kemi pasur këtë pjesën e të bërit për njëri tjetrin. Edhe besoj që pastaj është po të bën të ndihesh mirë, të bën të ndihesh mirë kur ti ken mundësi të ndihmosh dikë që s'ta kthen dot mbrapsht. Kjo është një mbushje që s'ta e pas një lloj gjëje tjetër. Unë jam Emi, vi nga gjimnazia Aristotelit dhe doja të të pyesja, a mund të ndash me ne një moment nga puna jote me atletët që të ka prekur dhe të ka motivuar më shumë? Unë jam drejtor kombëtar i Special Olympics Albania që nga prilli i vitit 2017. Organizata është organizatë dege e Special Olympics që është njihet si lëvizja më e madhe botërore sportive për personat me aftësitë kufizuara intelektuale. Pra, si të përmirësojmë dhe si të fuqizojmë personat me aftësitë kufizuara intelektuale dhe prindrit e tyre që të ndihen të pranuar në shoqëri, të thyen barrierat etj. Pra, sporti është provuar si shumë efikas për këtë temë, sepse është parë që nga metodat ndryshme, për shembull nxënësit mund të bëhen edhe nervoz në momentin që mund të jenë në klasë. Kurse në sport është një mënyrë shumë më interesante, nuk do të thotë që të lëm shkollën më njëanë, por organizata e tillë është themeluar në vitin 68, ka 56 vite që është themeluar. Është themeluar nga motra presidentit Kennedy. Aktivitetin e tyre të parë ata e kanë nisur në oborin e shtëpisë së tyre. Bëhet fjalë për vitet 68 që ka qenë kulmi i diskriminimit racor ose në shumë vështirësira përse përket diskriminimit racor, por edhe nëse i qenë një person me aftësitë kufizuara intelektuale, prap ishe i bullizuar, i stigmatizuar, pra kanë qenë në nivele shumë të forta si tu është rezistenca që publiku i bënte personat me aftësitë kufizuara intelektuale. Unë jam gjendur rastësisht, po edhe jo krejt rastësisht, si drejtori kësaj organizate, është privilegj dhe nderë me fjalë, është jam ofruar situash në mënyrë vullnetare për ta bërë këtë gjë. Organizata është rithemeluar në vitin 2017 sepse deri në 2015 ka qenë një grup tjetër drejtuesish, por situash unë në një periudhë kohe u ekspozova shumë për kauzat specifikisht për personat me Down syndrome. Pra, ishte një organizatë që quhet Down syndrome që terapitë e tyre i ofronin falas për fëmijët detritur me aftësitë kufizuara intelektuale, dhe unë për arsye të mia personale u bëra vet advokues për kauzën një, por edhe për, si thua, publikisht të ftoja publikun duke shfrytzuar influencën për të udhëruar. Pra, një diçka që neve nuk e kemi si popull për 1 milion arsye, jo për të fajsuar, është fakti që neve për fat keq nuk e kemi shumë të mirë kulturën e të dhënit rregullisht, ose nëse është mund të jetë me sa kam informacion mund të jetë periferike, sporadike, po jo në mënyrë të rregullt. Jemi shumë të ndjeshëm ndaj kauzave, pra unë shoh kur ka kauza njerëzit janë shumë të prirur ti ndihmojnë. Por unë u gjenda këtu në mënyrë vullnetare sepse e thash, duke u ekspozuar jashtëzakonisht shumë për kauzën që mbështesin personat me Down syndrome, dhuroni sa më shumë të keni mundësi në një formë apo në një tjetër, u ekspozova dhe personat që po shikonin për të rithemeluar grupin, më pikasën dhe më thanë, do të bësh pjesë e Special Olympics, ndërkohë,
Un kisha informacion për Special Olympics, sepse kisha dëgjuar, si që thash, kam qenë natyrë kurioze dhe doja që ti dija shumicën e gjërave, ajsa mundesh edhe kisha mundësi. Dhe për më tepër, në një nga koncertet, unë kam kënduar bashkë në shkollën Don Bosco, që për koincidencë isha tek ajo shkollë, për koincidencë kam kënduar për Special Olympics fare dhe Special Olympics Albania më fali. Dhe do me thënë, të vjen jeta në një lloj forme të tillë që ti je, vjen nga ajo shkollë, vjen nga ajo eksperiencë dhe... E ke merituar, dhe është energjia, sigurisht. Dhe kam përshtypjen që është një lloj energjie shumë e madhe në botë që ka çarkulluar dhe që jam, si thua, e shoh që është përgjegjësisë shumë e madhe, domethënë, të jesh si drejtues. Unë jam Viola dhe jam gos Partizani. Pyetja ime për ju është, ndonjëherë veprimet e vogla janë ata që bëjnë ndryshime të mëdha. Çfarë na sugjeroni ne si të rinj për të qenë më të përfshirë dhe për të mbështetur çdo për te dallimeve? Unë kam pak bezdi sepse nuk ka një formulë magjike, madje edhe për mua dy herë një si thua, le të marrim për shembull nëse është një skem basketbolli ose një skem futbolli, nëse ti aplikon dy herë ajo nuk përfundon asnjëherë dy herë njësoj. Që do të thotë unë preferoj të flas më tepër nga eksperjenca që si thua, unë kam bërë këtë, pra të flas me vepra sesa të flas me duke dhënë duke shpikur rrotën tani edhe duke thënë ej bëj këtë se shpëtova nga hallet zgjidhe nga sikletë. Është një pyetje që po më vë pak në mendime me thënë drejtën, me krahasim me dy pyetjet e para, nuk ka një shembull fiks. Më kupton, çdo ose një shembull që do shikoj këtë dhe zgjidha hall, do bëjmë sikur ende këtë. Unë jam munduar që gjatë gjithë kohës për sa i përket basketbollit, jo vetëm të shoh shembujt më të mirë që kanë qenë për kohën Jordan etj. Për sa i përket muzikës, të dëgjoj Filanin Fistekun. Jam munduar që edhe brenda për brenda të në thonjza të vjedh më të mirën. Çfarë ka Emi, çfarë ka Anja, çfarë ka teatri, çfarë ka Bona, dhe domethënë nuk e kam parë si rival, si kundërshtar personin tjetër, por jam munduar që ti marr më të mirën dhe ta aplikoj për veten time. Kjo ka qenë nga nëse mund ta marrësh këshill, po unë mendoj që do të vlej më mirë nga eksperjenca. Pra, kjo më ka bërë mua që edhe që mos ti kemi natë dhe mos ti mbyll derën personave të tjerë, pra mos krijosh xhelozira, mërira, brylla etj. Pra që mos bësh si fabula e dhelprës me rusht. Pra unë gjatë gjithë kohës jam munduar me fjalë që ato rushin ta kap, ta gjej një formë që ta kap. Për sa kohë që e ka kapur dikush tjetër, do të thotë dhe me që jemi te vullnetarët, gjithçka ka lidhje me vullnetin. Pra shpreha është whenever there's a will there's a chance. Ku ka një vullnet, ka patjetër një rrugë dalje. A është e vështirë? Është shumë e vështirë. A është më lehtë në Amerikë? Mund të jetë. Po dhe mund mos jetë. A është e vështirë në Shqipëri? Më pyet mua për X2-3 gjëra, është malore e rëshqitshme që e ke destinuar që do biesh. Po çfarë do bësh, do dalësh? Pra nga praktika un kam shumë raste që e ke garantuar që më than ore ku do shkosh, do të hysh detet në këmbë. Unë vetë dije që të merresh me Special Olympics është të hysh detet në këmbë. Kemi 8 vite që merremi dhe më në fund me shpresën e madhe premtim nga kryeministri dhe nga ministria, ligji mund të kaloj brenda këtij viti. Ja ku jemi këtu dëshmitar të gjithë, shikojmë se sa do realizohet. Se të futen brylla të tjerë, të futet një që proteston, të futet një që ka hallë të tjera dhe ky halli që është vërtet hall ngel atje. Pra, edhe një herë për ta përmbledhur, unë do thoja që mos u mjaftoni me një role model, do të them me një model shembull, sepse edhe ai është njëri në një moment i rëshket këmba etj. Por mundoni të kapni thelbin, mundoni të kapni atë që juve ju vlen. Sepse ajo që ju vlen është e përjeshme, nuk vdes, ajo është energji. Pra dëshira për ta bërë gjën është, kurse personi e bën lande, okay, po se bëri lande, o do thonë gjithë, po ky e bëri ky molla para sakosh, ishte mirë, çpati. Pra duket sikur nganjëherë njerëzit edhe mezi presin thonë, i rreshkiti këmba, ja iku. Të jeni të sigurt, mfal, të jeni të sigurt që edhe kur të bëni shpeshherë të mira, do të ndodhi që disa njerëz të thonë, po. E mos e bëri për të dukur. Po. Është e parëndësishme. Dhe do bësh 100-ti, 99-ti bën mirë, 1-si bëre më. Është e parëndësishme. Është shumë e parëndësishme. Nëse ju buron nga shpirti të bëni mirë, bëheni për veten tuaj dhe për atë të cilit juve ja jepni dhe ja dhuroni këtë dashuri. Shumë faleminderit. Kjo ishte ajo që duhet ta kisha përmbledhur që në fillim që mos të lodhej aq gjatë. Ideja është që me mua ka funksionuar kështu, si të më lësh në një publik me 1 milion veta, si të më lësh në një publik me një vetë, si të më lësh në një hapësirë që është zero, është errësirë dhe asnjëri se merr vesh, unë punën do ta bëj njësoj. Sepse ka të bëjë me integritetin, me vullnetin që ti edhe me karakterin me personin tënd. Pra për mua nuk ndryshon se ka një kamera këtu apo se ka 10.000 kamera këtu,
Dhe ajo që neve si ajo që s'kemi bërë asnjëherë si grup, si lëndë asnjëherë, ka qenë fasada. Vetëm gjë që neve s'kemi është fasada, nuk e kemi të bukur fasadën. Jemi kështu, kështu jam kudo, i thjesht në andej këtë, sepse e di që nuk ka vlerë. Mos e shif gunën, shif i punën. Le ta themi kështu. Absolutisht po. Unë quhem Edlin dhe vi nga gjimnazi Sami Frashi. Çfarë mesazhi mund t'i jepni atyre të rinjve që ndihen të përjashtuar nga dallimet që atyre u bën? Çfarë, si mund t'i kalojnë ata këto sfida? Ju e pas keni marrë me një vej vështirësie të mirë në duhet. Çfarë bënë? Ja, aty nisë, op, të ngec. Është shumë e vështirë. Me që jemi tek atletet e Special Olympics, janë në absolut kategoria e personave që janë më pak të përfaqësuar dhe që më e keqja është që nuk mund të vetë përfaqësohen. Pra një person i verbër ose një person që ka probleme me dëgjimin mundet të gjejë alternativa dhe mënyra se si të studiojë dhe se si ta kërkojë drejtën e vet. Është sfidë shumë e madhe për një person me aftësitë kufizuara intelektuale që të shkojë në shkollë vet, që të diplomohet, edhe më vështirë akoma që të kërkojë të drejtën e vet në mënyrë ligjore. Pra është shumë e vështirë që në disa raste ai që të neglizhon, të refuzon, është edhe për shkak sepse mund ndihet inferior dhe si formë mbrojtëse mund të ketë këtë lënien më njëan, lëçitjen ose braktisjen. Çka keni në dorë të provoni, të ndihmoni dhe gjithmonë kur niseni me dëshirën e mirë, se kur niseni me dëshirën e mirë për të ndihmuar një person, unë jam e bindur që ja del gjithmonë të realizosh dhe të ndihmosh, edhe më besoni këta njerëz kanë shumë shumë nevojë, sepse nuk kanë vetëm probleme, por nuk kanë vetëm probleme ekonomike ose braktisje, kanë probleme fizike. Shpeshherë edhe të menduari, pra ndihma që ju jepni është e dyfishtë, është pak më e vështirë, ndoshta diku ju vënë në vështirësi sepse ndiheni të pa përgatitur ose ndoshta jo të aftë, mjaftueshëm për të marrë me kategori të tilla. Dhe pasaj kjo është edhe një eksperiencë, duhet kesh të jesh pjesë e organizatës, se në fakt njerëzit që merren me njerëzit që kanë probleme me aftësitë kufizuara janë pak më të specializuar se njerëzit të rastësor. Ata që duan vërtet të jenë vullnetarë të ndihmojnë. Zakonisht Landi i është dashur edhe të mësoj pak më shumë për këta njerëz. Patjetër. Të studioj pak më shumë për këta njerëz. Në qoftë se sot Landi i drejton dhe i ndihmon, ka studiuar edhe për këtë, si ti qaset. Edhe ajo është rinjve me aftësitë kufizuare. Ajo është diçka që nuk mbaron me kohën, por ti e ke fjalën për ta shtjelluar edhe pak më tej. E ke fjalën nëse ndihesh i lënë më njanë, i refuzuar nga shoqëria, apo në që kuptim? Që shoqëria i bën disa dallime, i bën që të ndihen keq, i bën në duke disa probleme që ata vërtet mund t'i kenë, po nuk është e nevojshme që t'i vjen në duke. Ka persona që ndihen të bullizuar, janë të bullizuar, po kjo vjen si shkak i ignorancës që bullizuesi mund të ketë, do me thënë, por Me sa kam bënë re, stigmat, bullizimi dhe tjerë janë në rënë dhe kjo është diçka pozitive. Pra, nuk mendoj se është thjesht një, hej, mos bullizoni përgjigja, por ka të bëj me aspektin njerëzor. Njerëzor të qenurit njerëj. Me aspektin njerëzor që mund të ketë personi, por pastaj. Po Debra, unë më thën kohët e fundit, nga që ka pasur më shumë dieni për personat me aftësi ndryshe, sëmos unë them se kam lexuar më shumë për autizmin. Okej. Okay. Sepse më ka kuriozuar shumë si fush, sepse janë persona që kanë atë përqendrimin e tyre tek një aspekt, dhe zakonisht kanë tendencën të jenë si gjeni tek ai aspekti. Edhe doja të dija, ke pasur raste që ke pasur persona që kanë pasur vërtet aftësi ndryshe që kanë pasur, por kanë pasur atë, si thua, aspektin e genialitetit ose një talent? Është e vërtet, do më thënë, neve kemi disa nga djemët, janë disa nga djemë që luajnë basketbol, që bëjnë notë, që garojnë në gara atletike, edhe është e vërtet që spikatin. Edhe unë, si tu ashtë këtës informacione, kam më tepër të dëgjuar, edhe të letëzuar, se sa të provuar nga. Por është e vërtet ajo pjesa që në një diçka që ata e bëjnë, ata spikasin. Edhe janë shumë të mirë në atë që bëjnë specifikisht. Neve kemi edhe djemë dhe vajza të çrregullimit autizmit,
mundohemi që nëpërmjet sportit mos e vëmë në pa, por si thua mundohemi që të aktivizojmë sa më shumë, sepse kur je në fush rëndësi ka nëse shënon apo jo dhe nuk ka rëndësi se çfarë lloj gjinie je, se çfarë lloj çrregullimi ke apo se çfarë lloj niveli intelektual ke. Unë jam Ami, vim nga gjimnazia Sim Vokshi dhe doja të pyesja, a ka ndonjë histori suksesi ose përparimi për atletët që marrin pjesë në këtë program, që ju kanë ngelur në mendje? Histori suksesi, siç mund ta keni parë, është Gersi Troka, është notari që fitoi medalje ari vjet në lojrat olimpike dimërore speciale në Berlin. Gersi është një histori suksesi, është një histori rasti vetë advokacie. Është djalë me shumë pasione, ka shumë qef hip-hopin, rapin, ka shumë qef basketbolin, ka shumë pasione, edhe IT-n. Gerso ma bëja Allah në qëfëse se ma e me në gjitha, por Gersi është figurë shumë e kompletuar, sfidat e mëdha dhe të pa numër dhe pa fund me di mamaja e ti, por di që me Gersi në shpunuar shumë, një dhe tjetër edhe Adi është një djalë që mori 2 medalje argjendi dhe 2 medalje bronzi vjet në Berlin. Plasim gjithmonë për aftësit, për personat aftësit kufizuar. Po. Tani, unë nuk do ndalesha të specifikoja aftësin e tyre, por... Jo, dua të them që fuqia të ndimuarit, pra këta njerës mund t'ishin sot në shpi, prindrit të kishin bërë të pamundur për t'i quar në psikolog për t'kaluar, por sporti ka bërë një majgji. Unë them që sporti ka bërë... Asë prindrit dhe asë ne... Fakti që është atje ke ju, ka bërë një majgji me ta. Asë prindrit dhe asë ne nuk e dinim, do me thënë... Nuk e dinim aftësin e ti, por do me thënë ka qënë profesor Gzim Qoria që e ka spikatu si talent dhe që ka gudzuar dhe tha unë me këtë djallë e shikoj që shumë i fuqishëm dhe do punoj. Dhe me Adin është stërvitur në një kohë rekord dhe Adin në shumë pak kohë, vetëm në 6 muaj, stërvitje, sigurisht dhe me mbështetjen e Federatës së Peshëngritjes, arriti që të në Berlin të fitonte 2 medalje argjendi dhe 2 bronzi. Edhe e meritoi një duar tërkitje të dy? Quhem Fiona dhe jam studente e gazetarisë dhe komunikimit dhe doja të dija që të qëndrit në një ekip sportiva e ndihmon të rinjve të mësojnë më shumë për respektin dhe të jenë më bashkëpunues. Po, patjetër, faleminderit Fiona. Disa nga aktivitetet ne mundohemi të kemi të unifikuara. Çfarë do të thotë unifikuara? Të unifikuara do të thotë atlet, pra neve atlet quajmë çdo vajzë djalë pavarësisht moshës që ka dëshirë të merret me sport. Dhe partner quajmë çdo djalë apo vajzë tipik, pra atletët janë djemë dhe vajzë me aftësi kufizuara intelektuale, kurse partnerët janë atletët tipik me cilët neve i bëjmë bashk pikërisht për të bashkëpunuar, për të ndarë eksperiencat, dhe kemi pasur shumë shpesh eksperiencat të tila projektes, që ma dija ndarë edhe me lot atletet nga njëri tjetër, sepse nga që janë mësuar për një periudhë kohë gjatë projektit që të jenë bashkë, që ndrojnë bashkë, tajnë bashkë, që të kenë situa shoqërizime mes njëri tjetërit, janë mërzitur sepse projekti, si që mund të keni ditur, ose nëse rase dini projektet, ka projektet që zgjasin, janë ma fat kohor, pra kur vjen koha ata mbyllen dhe për fat keq nuk ripërsëriten më. Është parë dhe është provuar shumë e suksesshme që i jep vetbesim, i jep konfidencë, i shoqërizon dhe ndjen pjesë e shoqërisë. Fantastike. Pra, kjo është. Quhem Ambra, gjithashtu jam gjimnaziste në gjimnazin Qimal Stafa. Pyetja ime për ju është, cilat janë disa nga projektet ose planet që ju keni për të ardhmen në Special Olympics Albania? Faleminderit. Projektin aktivitetet më të shpejta i kemi në 16 nëntor, 24 nëntor dhe në 21 dhjetor, më të shpejtat. Përsa i përket planeve, duke qenë pjesë e një organizate globale, neve funksionojmë edhe me aktivitete ndërkombëtare. Pra që si thua, aktivitete që organizon në mënyrë ndërkombëtare organizata vetë dhe neve mundohemi t'i bëjmë, siç është java europiane e basketbollit, java europiane e futbollit dhe aktivitete tjera. Kurse lokale, pastaj neve mundohemi që nëpërmjet projekteve të zhvillojmë situash aktivitete të ndryshme. Dy aktivitete shumë të rëndësishme neve kemi, një pjesëmarrje në Çeki në lojrat dimërore, është një lojra dimërore në Çeki që i organizon Çekia, kjo është jashtë Special Olympics, kurse në Torino është prap një aktivitet me shumë vlerë siç janë lojrat olimpike dimërore. Kemi në Torino në mars 2025 lojrat olimpike dimërore që ne do marrim pjesë me një delegacion diku tek 12-13 veta në Mosgaboj, por e rëndësishme është që kemi 3 vajza dhe 3 djem. Për sa i përket organizatës,
neve kemi një sfidë shumë të madhe, sepse organizata jashtë mbështetet me fonde të qeverisë qendrore, mbështetet me fonde nga bizneset. Për shkak të ligjit të sponsorizimit, në ligjin e sponsorizimit në Shqipëri nuk e kemi, pra një person ose një biznes që do t'japi nga taksat e tij për të ndihmuar organizatën edhe si shkak i corporate social responsibility, këtu nuk t'i jep dot sepse nuk përfiton gjë nga heqja e taksave. Edhe kjo është një penalitet, një sfidë me cilën duhet të përballemi dhe e thash edhe pak më përpara, nuk kemi shumë donacione në mënyrë vullnetare sepse njerëzit kanë dyshime për se si përdoren etj. Dhe për 1 milion gjëra tjera që çarkullojnë vërdall dhe që dihen apo edhe s'dihen. Pra duhet rritet vullnetarizmi. Pra. E dëgjuat, ky është një mesazh për juve. E vetmja mënyrë është projekti, që edhe projekti është shterues, që do thotë ka një datë fillimi, ka një datë mbarimi dhe nuk ripërsëritet më. Prandaj është shumë e rëndësishme kjo pjesa. Po, prandaj është shumë e rëndësishme pjesa e vullnetarizmit. Bëni pjesë e tyre, duhet jeni vullnetarizmi është jo të bëni një projekt dhe pastaj t'i lini këta njerëz të ndjehen prapë vetëm. Më e bukura do të ishte që neve të vazhdonim dhe ato miqësi të zgjasin dhe të vazhdojnë edhe më tej. Do të thotë një gjë të voshkël. Për sa i përket vullnetarizmit, nuk po them mungon, po themi që kuadri ligjor për sa i përket vullnetarizmit duhet rregulluar, sepse e kemi diskutuar këtë me kryqin e kuq, kemi diskutuar me një organizat në fakt tuaj me bashkinë sot dhe ne mund të bëjmë një super punë këtu që mund të rekrutojmë të gjithë stafin që janë sot këtu, mirë po të gjithë do jenë kështu pezull dhe pending duke parë me sy nga qielli ora çfarë po bëjmë këtu, sepse ky kuadri ligjor duhet të rregulluar për vullnetarët. Sepse besoj do të ishte ndihmë, do të ishte vlerë për personin. Do të ishte jo, në qoftë se ka një përcaktohet një rregull dhe një vlerësim, qoftë moral për vullnetarizmin, kam përshtypjen që në një mënyrë, pavarësisht se për mua është personale, dikush do të ndihmon. Dikush është i pandijshëm ndaj kësaj gjëse dhe nuk e bën. Por kur motivohesh, qoftë edhe me një strukturë caktuar, me një certifikat ose të vlej ajo ndihma edhe në një mënyrë tjetër, pse jo, do të ishte një shtys ndoshta më shumë. Për sa i përket certifikata e një vullnetari që merr pjesë në Special Olympics, njihet dhe njihet ndërkombëtarisht, por nuk e di nëse një certifikat si vullnetar e X apo Y institucioni në Shqipëri vlen. Është thjesht, jo, do të vlente vetëm për personin, për një motivim personal. Për motivim, po. Ndoshta për ta pasur qoftë edhe për ta pasur nesër për fëmijët si një model suksesi edhe nga ana njerëzore. Edhe në një veprimtari e cila sigurisht përfaqëson njeriu, po ky modeli, e tham, Landi ka model babain, fëmijët e mi më besoni kanë model maman, sepse dhe unë jam shumë e ndjeshme ndaj këtyre aktiviteteve ndaj vullnetarizmit, që unë besoj që dhe fëmijët e mi e kanë atë ndjeshmëri pak për lindje, po pak edhe për model, edhe pse jo edhe për kulturë. Unë jam investuar që fëmijët e mi të jenë të ndjeshëm ndaj njerëzve në nevojë. Jam investuar. Kur i kam edukuar edhe me këtë pjesë, që ata duhet të jenë të ndjeshëm dhe nëse dikush ka nevojë, ata duhet të jenë atje për atë që ka nevojë. Qoftë ai familjar, qoftë i afërt, ose qoftë njëri i cili rastësisht në rrugë edhe ka nevojë për ndihmë. Pra ne duhet të jemi ndjeshëm absolutisht ndaj çdo njeriu dhe kjo është një gjë që buron nga ne, vjen nga shpirti ynë, prandaj jemi njerëz. Prandaj jemi njerëz. Unë ndoshtoja që gjithçka që e kanë bërë në mënyrë vullnetare pa e vrarë mendjen shumë, nëse do m'japi dikush, do m'rafi dikush shpatullë, dhe madje ata që m'rafin shpatullë nuk m'interesojnë fare, se shpesh herë bëjnë kështu, më tepër e bëjnë për veten e tyre sesa e bëjnë për mua, por unë e di që ato që bëj e bëj si thua, sepse më bën të ndihem mirë, bën dikë tjetër ndihet mirë dhe nuk kam nevojë për merita, për lëvdata apo pra si thua, kam gjithë pjesë që e bëj në mënyrë vullnetare, pa pasur nevojë që të mgrej dikush një boost apo Unë jam Elina Vrapi, jam nga Gjimnazi Partizani dhe unë kam vllajin tim të madh që është 16 vjeç, i cili ka autizëm, por një gratë shumë të rëndë. Ai është në klasën e 9 në shkollën 9 vjeçare Misto Mame, pasi e përsëriti klasën e 4 dy herë në shpresë që domethënë kjo nuk duhet ndodhi, kjo, më falë që ndërpreva, më falë që ndërpreva, kjo përsëritje klasës dy herë nuk mund ndodhi domethënë. Pra, jo, ai prandaj po them sigurisht ndoshta ai. Po jo, nuk duhet ndodhi, në momentin që ndodh do të thotë që ai që është mësues që është pra nuk ka një çështje nga ana e vllajit, ka një çështje nga ana e mësuesit. Sistemit. Po. Sistemi për përgjegjësinë në fakt që duhet rregulluar.
Po. Ai e përsëri ti klasën e 4 dy herë në shpresa se mbase mësonte diçka, por çfarë të dyshat tash? Kemi shpresë se mund ta përsërisë për herë të tretë. Është entuziazëm zysha. Çiko, po, ky është një diskutim që në fakt kalon për te... Jo, është shumë interesante. Zysha nuk po shfaq vullnetin ta kaloj, sepse nuk e ke kuptuar me se ka të bëjë. Pikërisht pra. Ai ndodhet në klasën e 9 tash, kështu që. Ai ndodhet në klasën e 9, kështu që nuk ka më rëndësi. Ai përsëri ti klasën e 4 herë në shpresa se mos mësonte diçka, por që ishte e pasuksesshme. Siç e thash, ai ka një gradë shumë të rëndë autizmi dhe unë jam interesuar dhe dua t'ju bëj pyetjen juve, si është e mundur që unë ta ndihmoj personalisht atë dhe nëse ai në një fazë të jetës mundet që të marrë një vend shumë të mirë në botë dhe nëse ai mund të bëhet vet atlet. Tani nëse ai ka dëshirë të bëhet atlet, ai e ka derën e hapur, kontaktet tona janë gjithë kohës aty në gjithë kohës bëjmë thirrje publike, ju lutem jeni neve aktivitetet e kemi si tu është falas. Për të gjithë personat me aftësi të kufizuara dhe për sa i përket sjelljes së si, neve edhe për këtë çështje mundet të japim një përgjigje, bëhet fjalë për ta trajnuar në shtëpi, për ndonjë sport specifik etj etj, por gjithsesi neve mund të bisedojmë më gjatë mbas emisionit dhe patjetër që do të jap një pyetje edhe më zgjeruar. Por për këdo që ka mundësi dhe shikon këtë tani, neve kemi jemi në Facebook, jemi në Instagram, kemi adresë emaili Special Olympics Albania, kemi website, kemi në çdo gjë, çdo pyetje mund ta adresoni atje. Dhe nëse është pra, nëse pyetja do ishte specifike, a keni ju një guid basketbolli sepse vllai im ka qejf basketbollin dhe unë dua ta mësoj? Po, neve kemi dhe ajo është falas. Pra, me që është pak më e përgjithshme pyetja, unë po të përgjigjem gjithashtu në mënyrë të përgjithshme. Por, më specifikisht, bisedojmë ose më shkruaj specifikisht, na shkruaj të organizata dhe pa tjetër do jemi shumë të lumtur që të ndihmojmë me çdo lloj gjëje që ne kemi mundësi. Pra, në qoftë se juve rastisni dhe keni informacion për persona me aftësi të kufizuar të cilat mund të kenë dëshirë dhe sporti mund t'i çojë në një fazë, mund t'i japë një lloj kënaqësie dhe mund t'i ndihmojë. Atëre Landin, ju lutem informacionet për Landin i keni për të lutem thuaj specifikoi edhe një herë ku mund të lidhen pra, njerëzit. Në qoftë se ka nevojë të drejtohen organizata, eksakt. Drejtohen ke ju. Organizata është Special Olympics Albania dhe me Special Olympics Albania shumë e lehtë na gjeni në si në Facebook, si në Instagram, si janë në adresë emaili specialolympicsalbania@gmail.com, gjithashtu edhe në website për të parë dhe për të kuptuar më shumë se çfarë bën organizata ndërkombëtarisht. Por që është parë shumë e suksesshme dhe organizata nuk është vetëm sport, jep një top edhe hajde të luajmë top. Nuk është shumë se kaq. Ne mundohemi që të kemi stërvitjen dhe trajnerët më të mirë të mundur me kualifikimet sigurisht të Special Olympics ndërkombëtar. Gjithçka është aty për të bërë. Sfidë kemi mbështetjen financiare sepse dhe nuk është vetëm thjesht financiare, sepse kemi pasur edhe raste ku kemi pasur buxhetet, por është shumë vështirë të gjesh trajnerë sepse jo të gjithë kanë vullnetin, gjithçka që bëhet, gjithçka, domethënë gjithçka që një njerëz bën gjatë ditës, vajzë djalë nuk ka rëndësi, i madh apo i vogël, është vullneti për ta hedhur një hap përpara. Pra nëse ti e merr vullnetin për ta hedhur atë hapin përpara, do të shkosh gjithë deri në fund. Kjo është. Falenderojmë Landin. Jo, faleminderit juve. Landi, faleminderit që më kishe. Unë dua të të përgëzoj. Faleminderit. Varësisht se ti të buron nga shpirti dhe unë këtë gjë e njoh, ta njoh dhe prandaj doja që ti ishe pjesë e kësaj teme, pasi e di se si ti funksionon. Sa i ndjeshëm, sa i kujdesshëm me këta njerëz dhe unë të përgëzoj absolutisht për çdo punë tënde edhe për të gjithë përpjekjet që bën për këta njerëz. Unë do ta mbyj, unë do ta mbyllja me një sugjerim. Faleminderit shumë për ftesën. Sugjerim, pyetje, quani çfarë doni, por ideja është nëse se doli edhe gjatë diskutimit, nëse diku ti si vullnetar ke një njohje në Shqipëri, njohjet janë thuajse zero. A jeni gati ta bëni këtë punë si vullnetar? Në çfarë lloj gjëje që zgjidhni? Jeni? Janë. Suksese. Do të shkëputemi për një hapësirë publicitare dhe rikthehemi së shpejti. Mikesha që do të na bashkohet në këtë mbrëmje është drejtoresha e përgjithshme e shërbimeve sociale në Bashki. Ajo është Anisa Subashi. Anisa, edhe njëherë faleminderit që je pjesë e Posikur. Ne kemi një pyetje gjithmonë për miqtë tanë. Kur i ftojmë në studio, jemi shumë kurioz të dim se si kanë qenë ata adoleshentë. Si ka qenë Anisa 16 vjeç për shembull?
Faleminderit për ftesën, Bona, dhe faleminderit që po më çon pak në rikthim në kohë. Unë 16 vjeç kam qenë gjimnaziste në shkollën Asim Vokshi, apo gjuhët e huaja siç njihet ndryshe. Kam qenë 16 vjeç në vitin 96-97, pra ato vitet shumë të vështira, që kur e kujtoj tani pak, sa entuziaste kam qenë, por Tirana, Shqipëria në atë periudhë po kalonte një vështirësi shumë të madhe. Kam qenë shumë energjike, i kisha shoqet dhe shokët e klasës, i kisha në klasa të ndryshme, dhe në çdo në 5 minutë nuk qëndroja asnjëherë në klasë, edhe isha tërë kohën duke lëvizur shkallët dhe ngjitur apo zbritur për të takuar shoqet dhe shokët, se çka kishte ndodhur ato 45 minuta. Tashmë jam shumë herë më e qetë dhe kur e kujtoj atë kohë e kujtoj me shumë nostalgji. Kam miq më të mirë dhe besoj ndoshta kanë qenë gurët e parë themelit të personalitetit që unë jam tani. Ne të gjithë e dim besoj që në atë moshë krijohet identiteti, qoftë identiteti seksual, qoftë edhe identiteti ynë personal, kështu që unë të gjithë atyre që janë 15-16 vjeç, ju uroj më të mirat. Unë kam një vajzë që 16 vjeç në këtë moshë, është shumë e qetë se unë. Dhe kur e mendoj veten tim, shumë e qetë këto, është më qetë se ty. Dhe kur e mendoj, them, qënë ka me fat. Fatima. Debora, ti kishe një pyetje për Anisën në fakt? Po, në fakt, ne po flisim për voluntarizmin. Unë nuk isha informuar për sistemet që kishte bashkia e Tiranës për të ndihmuar personat që janë në nevojë. Sepse ndodh shumë herë që gjithë të shikojmë në rrugë edhe të lind ajo pyetja që çfarë po bëhet për ata, edhe sepse organizatat vullnetare si Kryqi Kuq janë më të hapura, për shembull vinë në shkolla dhe na informojnë me ndihmën që japin këtyre personave. Dhe për bashki nuk e dija dhe këtë kisha si pyetje. Pra kjo është një, shiko, është një kritik në një mënyrë. Po, patjetër. Që bashkia duhet të duhet të japë më shumë informacione, duhet të jetë më vizuale. Për dhënje në shërbimeve. E para të falenderoj shumë, Debora, për pyetjen dhe ju përgëzoj shumë që keni zgjedhur një nga temat shumë interesante me të cilët unë vazhdimisht punoj, që siç është vullnetarizmi. Unë kam qenë vullnetare vetë që në moshë të hershme, kur vullnetarizmi nuk është e njihej kaq shumë edhe promovohej kaq shumë, qoftë në organizata të ndryshme jo qeveritare në atë periudhë, por edhe më vonë, për të filluar punë ti duhet të kishe disa vite eksperiencë dhe ne punonim vullnetarisht. Nuk quhej internship në atë kohë, se kishte emrin kaq interesant, por ti bëje një praktik ose ndryshe bëje punë vullnetare në mënyrë që të quhej më pas një eksperiencë pune. Për të rikthyer pyetjes së Deborës, Bashkia e Tiranës ka disa shërbime që ne i quajmë qendra komunitare. Arsyeja është që ne i quajmë qendra komunitare është të jenë sa më afër komunitetit. Ne kemi 8 të tilla në zona të ndryshme. Unë dua të të shpjegoj pak që juve edhe t'i keni si informacione, por dhe në qovë se keni personat të cilët doni t'i referoni, jeni të hapur dhe më pastaj ta themi në qovë se dëshironi, t'jeni vullnetar, unë ju mirë pres të gjithve, edhe jo vetëm unë, por gjithë stafi i shërbimeve sociale do t'ju mirë presi dhe do t'ju, ndoshta, mësoj disa aftësi të cilët juve do t'ju ndihmojnë gjatë gjithë jetës. Pra, qendrat komunitare kanë në fokus të moshuarit, kanë në fokus fëmijët të cilët janë me aftësi të kufizuara, apo fëmijët të cilët vinë nga familje në vështërsi, ka familjet të cilët janë në ndihmë ekonomike, apo gratë dhe vajzat të cilët janë dhunuara. Ne ndihmojmë shumë edhe kategoritë e fëmijëve të cilët nuk kanë mundësi të shkojnë në after school apo në këto kurset, dhe të gjitha, qoftë kurset muzikore, të artit, apo edhe të lëndëve të ndryshme, ne ju afrojmë në këto qendra komunitare. Ata vinë dhe ne i ndihmojmë për mësimet mbas shkolle, në mënyrë që ata të jenë më të suksesshëm dhe patjetër të jenë të njëjtë si të gjithë bashkëmoshatarët e tyre. Më falë, po, nisa kjo është një mënyrë që juve mund të jeni vullnetar. Me zgjedhje personale. Ka shumë të rinj që shkojnë mbas shkollës, preferojnë të shkojnë me vullnet të plot dhe me dëshirë të plot, që të ndihmojnë të moshuarit, të ndihmojnë fëmijët, të cilët kanë nevojë edhe për mësimet, ndonjëherë ata nuk kanë mundësi të bëjnë në shkollë, edhe ne ju ofrojmë shërbimin për të zhvilluar pjesën e mbetur të mësimit, të detyrave në qendra sociale. Për të theksuar të çfarë tha Bona, realisht ne ishim pak skeptik gjithmonë për çështjen e solidaritetit. Kur ishte koha e pandemisë, në atë moment ne pam një vështirësi shumë të madhe,
sepse kishim shumë telefonata nga individet të cilët ishin të vetmuar, pra përveç të moshuarve të vetmuar, por dhe individve të tjerë, të cilët e kishin të pamundur të dilnin nga banesa e tyre. Dhe e pam që me stafin ton e kishim të pamundur të realizonim dot të gjithë. Pra, ne e dim shumë mirë që Tirana tashmë është mbi 1 milion banor. Dhe përfshinja goxha e madhe e individve të cilët telefononin apo kishin nevojë, ishte goxha e madhe. Dhe ne çfarë bëm? Hapëm një thirrje por të gjithë të rinj dhe tham, adopto një gjyshe, adopto një gjysh. Nuk e din nëse e keni dëgjuar apo jo sinism. Po? Sepse u bë një nism shumë interesante. Ishte, siç e thash, pra në fillim ishin pak të dyzuar, do na bashkoheshin apo jo të rinj. Dhe nuk e keni iden, brenda 2 ditëve janë bashkuar 500 të rinj. Dhe të gjithë këta të rinjt ishin aty për të ndihmuar një nën ose një gjysh apo një gjyshe që kishte nevojë, qoftë për të bërë dhe pazarin, qoftë për të blerë mjekimet, qoftë ndoshta për t'i dërguar ne ushqimin që gatuhej nga qendrat komunitare për t'ia dërguar nënës në familje. Pra, ndihmesa që jepnin të rinjt ishte aq e madhe dhe në disa momente madje të moshuarit na shprehnin që vetëm kur më vjen ai djali apo vajza e re, më hap mi bie derës, më sill atë ushqimin, më pyet si je, a je mirë, a je zgjuar, më shton jetën. Dhe nuk e keni iden sa interesant ka qenë kjo nism, madje ne kemi marrë dhe një çmim për këtë nism dhe aty kam kuptuar që me të vërtet kur ne kemi nevojë jemi shumë solidar. Por çfarë na ka ndodhur ne është që ne mos ta shprehim solidaritetin vetëm kur kemi nevojë, por ta shprehim gjithmonë, edhe prandaj janë nismat e vullnetarizmit. Prandaj unë i ftoj vazhdimisht të rinj të na bashkohen. Duhet ju tregoj edhe një gjë shumë interesante që ne e kemi filluar me të rinjt. Siç ju thash, në qendrat tona komunitare ne kishim në ambiente të ndryshme, pra në dhoma të ndryshme të moshuarit edhe të rinjt apo fëmijët. Dhe kuptuam që pse jo, ne mos kemi një bashkëpunim i të rinjve dhe të fëmijëve të vegjël. Dhe çfarë ndodh? Identifikuam të moshuarit të cilët kishin qenë mësues përpara se të dilnin në pension. Identifikuam të moshuar të cilët e njohin shumë mirë apo kanë dëshirë artin, muzikën ose janë shumë të mirë në një fushë të caktuar. Dhe çfarë? Filluam të përgjigjemi njëri tjetrin, pra të moshuarit filluam të jepnim ndihmë fëmijëve të cilët vinë në after schoolin, pra në mësimin mbas shkolle. Dhe në këtë mënyrë ne tashmë ata të cilët, të moshuar të cilët kanë nevojë për teknologjinë, pa që nuk e përdorin dot mirë telefonin për dërguar SMS apo për të bërë foto, janë të rinj të cilët i japin trajnime. Dhe në këtë mënyrë ne kemi filluar pra, të dy brezat ndihen jashtëzakonisht shumë mirë, por dhe komunikojnë me njëri tjetrin, patjetër duke qenë edhe në mbikëqyrje edhe të gjithë stafit shërbimit psikosocial. Debora, e more përgjigjen? Por Debora, ky është vetëm një nga shërbimet pra që jepen në qendrat komunitare, sepse ne kemi një qendër që është e specializuar vetëm për fëmijët dhe të rriturit me aftësi të kufizuar. Kemi një qendër që është për individët të cilët janë të vetmuar dhe të cilët ndoshta neve shpeshherë shikojmë edhe në rrugët e Tiranës dhe ne i quajmë homeless në anglisht, por janë ata individët të cilët ndonjëherë janë të pastre dhe qoftë ndoshta i gjen rrugën në Tiranë, por qoftë edhe për arsye të ndryshme i kanë braktisur familjarët dhe ne kemi një strehës që ata shkojnë dhe qëndrojnë mbas dite dhe flenë gjumë, lahen, pra kanë edhe nevojat e tyre personale. Dhe më pas të nesërmen, ose mund të vazhdojnë jetën e tyre, ose mund të shkojnë në qendrat tona komunitare. Pra, këto janë disa nga shërbimet që ofrohen, por unë do të theksoj një projekt shumë interesant që ne kemi. Ne kemi projektin e për fëmijët, që shpeshherë janë në zona rurale dhe nuk e marrin dot shërbimin për, sidomos ata fëmijët të cilët janë me aftësi të kufizuar, nuk e marrin dot shërbimin që të vinë në qendra, qoftë për terapi, fizioterapi apo logopedi. Dhe në këtë mënyrë ne shkojmë në banesë. Ky është një shërbim i ri, të cilin ne po e ofrojmë me Ministrinë e Shëndetësisë dhe Mirëqenies Sociale nëpërmjet fondit social, ku i shkohet të gjithë këtyre fëmijëve i shkohet në banesë dhe i jepet shërbimi atje. Pra, shërbime janë, por ndoshta ti ke shumë të drejtë, neve duhet të na ftojnë mediat, të themi, por dhe me njëri tjetrin ndoshta duhet të transmetohen më mirë. Është dhe ideja që vullnetarizmi supozohet që mos jetë për shfaqje, kështu që e bën dhe si më të pastër kur është si privat. Kjo ka qenë arsyeja që ne. Një gjë që e tha dhe Valbona është që është një fenomen që është shumë i përhapur, është universal, edhe shumë e vështirë të ta ndryshosh sepse është në rrenjë të shoqërisë. Jo vetëm në Shqipëri, po kudo. Në fakt unë anisa u shpjegova, u mundova të shpjegohesha në emisionin e shkuar,
që ne bëjmë përpjekje shumë të mëdha, qoftë për të mbajtur fëmijët jashtë larg rrugës, por ne të dyja e dim që sa largohemi ne, ato nuk e di se nga fshihen dhe dalin prapë. Pra, është një luftë, jo ka, unë e quaj luftë, ndoshta është fjalë shumë e vështirë. Por neve është kthyer sepse neve dëshirën e kemi shumë të madhe që ata fëmijët mos i shikojmë në rrugë, të shikojmë për shkolla. Edhe në një mënyrë na dhëmb, po sigurisht ju s'keni të faj, duhet të shpërndajmë sa më shumë informacione. Po. Por që të mos i kemi vetëm fjalë, edhe thoni që okay, erdhi Anisa na tha disa fjalë, edhe unë do ju ftoj, kush dëshiron nga ju, të vi të bashkohet me mua nesër dhe të shikoj ambientet e qendrave komunitare. Jeni dakord? Hm? Okay. Ju pres nesër, kështu që do shikohemi atje dhe në këtë mënyrë ju do të vlerësoni vetë dhe jam e bindur që të gjithë juve do të kemi persona të cilët do jeni vullnetar. Në fakt u bën dy premtime. Dhe unë e premtova dhe Anisa e premtova. Kështu që nesër ne bëjmë gati dhe direkt vërtetojmë ato që tha Anisa. Një pyetje për Anisën, para se ta përcjellim, po, lutem. Kam dhënë një pyetje për ju, por në fakt doja të bëj një parantezë. Thonë se vullnetarët nuk paguan, por jo për shkak se nuk kanë vlerë, por se nuk ka çmim që të paguajë kontributin e tyre. Sipas mendimit tuaj, cili është ai çmim, sigurisht në terma monetar, që mund të paguajë deri diku kontributin e vullnetarëve, le të themi? Miki, faleminderit. Është shumë interesante, me të vërtetë që nuk ka çmim, sepse është shumë e rëndësishme e para, unë gjithmonë them, më i lumtur është ai që jep se sa merr. E keni vënë re juve kur bëni dhurata? Në njëri jeni ju që kënaqet shumë kur zgjedh dhuratën, se sa ndoshta ai që e merr, ëh. Dhe kështu ndodh edhe me ndihmën. Ndonjëherë ti që jep ndihmë, je ndonjëherë shumë herë më i mbushur se sa ai që e merr ndihmën. Edhe pse në rastin konkret të individëve në nevojë, ku bëhet vullnetarizmi, është e një, po themi, nuk është vetëm e njëanshme, por të dy palët janë shumë të rëndësishëm dhe mbushen nga ndihma që do t'i jepni. Kështu që çmimi është i pakrahasueshëm, nuk ka një çmim siç e përmendët ju, por ama ne mund të bëjmë shumë gjëra për sa i përket vullnetarizmit, ku mund përfshihet, sidomos në shkollë të lartë, në universitete, mund të jetë me kredite, në shkollë të mesme, ka disa orë, me detyrim, madje në disa ju keni një lëndë kush është në klasën e 12, ka një lëndë e cila i ndihmon dhe, se thua, është edhe detyrim për të gjithë fëmijët të cilët duhet të bëjnë 16 orë në institucionet apo në pushtetin lokal, qoftë në qendrat tona komunitare, në mënyrë që të vinë edhe të plotësojnë orët e vullnetarizmit apo dhe shërbimeve sociale. Kështu që në këtë mënyrë, pse jo, një çmim mund të jetë që ndoshta fëmijët të ndjehen dhe më të plotësuar dhe të ndjehen dhe më mirë kur e bëjnë. Të marrë një certifikat mirënjohje, të mund të marrë një çmim për vullnetarin më të mirë të muajit apo të vitit, mund të jetë me kredite kur ju jeni në universitet apo në lëndë të ndryshme qoftë edhe në shkollë të mesme. Pra mund nuk ka çmim monetar, por mund të ketë disa vlera të tjera me të cilët juve mund të përshtatin edhe mund t'i përfitoni ato. Por edhe thjesht kënaqësia që merr nga ata persona që i ndihmon është mendoj shumë mjaftueshme. Ajo është patjetër. T'ju them vetëm një gjë. Në ka një gjë që mendoj gjithë shërbimin social, qoftë në pushtetin lokal, qoftë në pushtetin qendror, është kënaqësia që ne marrim kur japim shërbime. Ajo është motivimi im më i madh për të filluar punën të nesërme. Po, edhe mendoj që këto nisma dhe të tilla organizata kanë bërë shumë mirë pasi njerëzit nevojë, si për shembull të moshuarit ose njerëz me aftësi të kufizuara kanë shumë nevojë thjesht për të pyetur një sije ose thjesht për t'i dhënë atë përkrajen, që dhe ata mos ndje vetëm, jo vetëm t'i japësh diçka monetare ose materiale. Nëse ju kujtohet si ju thash erën e kaluar, një përqafim atyre u ndryshon ditën. Si kur dhe vetëm një përqafim dhe një fjale mirë, atyre ju bën ditën, më besoni. Unë e kam djerë këtë gjë, sa erë që ne vendimojmë, ti të shikosh, kur i përqafon, ata, se mos të moshuarit, kanë një ta kthejnë mbrapsht me një emocion që në fakt unë rënqethem, e marrë më shumë unë, kam përshtypjen se ç'e marrin ata. Dhe shumë e bukur, por është një ndjesi që duhet ta provojë secili nga ju, dhe unë mendoj që sigurisht njëherë do t'ju rastisi të keni mundësi, por në qoftë se shikoni njëri që ka nevojë për një përqafim, jepeni atë përqafimin se atij bën ditën, juve ju jep kënaqësi. Ju mbush shpirtin. Martinho Dalia. Kjo Anisa,
Është pyetja e fundit edhe do të falenderoj. Unë jam po ndiem shumë mirë, kështu që mund të qëndroj. Në fakt ndoja të ndaja pak nga eksperjenca ime si vullnetar pranë një qendre komunitare, pasi unë kam qenë vullnet, jam aktualisht vullnetar pranë qendrës komunitare e Shkozë dhe mund ta them padyshim që është një eksperiencë unike. Ato pas ditët me të moshuarit apo ajo koha e shpenzuar me fëmijët e qendrave komunitare të dhuron një ndjesi fantastike. Edhe është një mundësi shumë e mirë dhe për të rinjt për të mësuar problematikat e komunitetit dhe për të mësuar se ku duhet i adresojnë ata. Për shembull neve me gjimnazin zhvilluam një trajnim sepse rastisja e periudha kur u hapi Albania dhe zhvilluam një trajnim se si të mësojmë apo se si të orientojmë komunitetin për të regjistruar apo për të marrë dokumentat që duhet. Pra ne i dham diçka komunitetit dhe morëm gjithashtu diçka. Ajo që sapo tha Anisa, në fakt e pas ke bërë në praktik, kështu që Anisa, faleminderit që ishe, faleminderit për mendimet edhe për informacionet që shkëmbeve me ne. Edhe do shikojmë nesër, kam përshtypje? Pa, patjetër. Okay. Faleminderit shumë edhe ju kujtes. Kalojmë me një hapësirë publicitare, mos u largoni nga ekrani. Është një qendër e cila është një ndër qendrat më të reja të Bashkisë Tiranë. Ka një vit e gjysmë që funksionon dhe kjo është një qendër ku është vetëm për aftësinë e fokusuar, vetëm për aftësinë e kufizuar. Në këtë qendër vijnë fëmijë që nga mosha 2 vjeç deri në moshën 18, por edhe pa kufi, është ndarë në dy sektorë, ku kemi sektorin e fëmijëve të vegjël që ne kryejmë terapit ABA dhe sektorin e të rinjve që i quajmë ne që janë të rriturit, të cilët kanë akomodimin këtu. Shërbimet që ofron kjo qendër janë të shumta. Nuk është vetëm terapia ABA, por kemi dhe fizioterapi në bazë të vlerësimeve që neve na vijnë fëmijë. Kryhet ai shërbim sipas vlerësimit që fëmia vjen. Kemi fizioterapin, kemi logopedin dhe terapi grupi, terapi arti si dhe terapi ABA për fëmijët e vegjël. Të gjitha rastet të cilët paraqiten në institucionin ton kanë një diagnostifikim, i cili bëhet nga personat që janë kompetent për të dhënë diagnozën dhe paraqiten tek njësia administrative. Nga njësia administrative, ato i referojnë rastet në qendrën tonë, ku më pas ne bëjmë një vlerësim i cili bëhet nga stafi jon, nga grupi jon i brendshëm, dhe në bazë të vlerësimit që i kemi bërë dhe neve, vendosim se ku ai fëmi duhet që të ndiqet. Kapacitetet aktualisht janë 55 fëmijë, të cilët janë duke marrë shërbimet të përditshme të terapisë apo logopedisë apo fizioterapisë, dhe kemi 80 të rinj, të cilët marrin shërbime po prap. Akomodimin, drekën, aktivitetet ose fizioterapi në bazë të nevojës që ata kanë. Por jo të 80 janë të rregullt që vinë për ditë. Të rregullt janë tek 40 e ca 50 veta që janë të rregullt që vinë për ditë. Kjo është një qendër që është deri diku e re. Kjo hapet në orën 8 mëngjesit dhe mbyllet në 8 të darkës nga e hëna deri të premten, ditën e shtunë është 19:02. Ka dhe akomodimin, qëndrimin e fëmijëve, të cilët janë gjatë ditës, ku ndahet në dy turne, në mëngjes deri në orën 2 dhe pastaj nga ora 2 deri në orën 8 dhe të gjithë këta të rinj të marrin shërbimin e drekës. Jo vetëm të rinjt, dhe të vegjlit, neve kemi marrë dy macë në institucion për terapitë që ne zhvillojmë, por jo vetëm, në përgjithësitë të rinjt, ne kemi edhe pjesën e autonomisë, do me thënë ndjekim programe për pjesën e autonomisë dhe shumë programe të tjera për pjesën e gatimit, apo aktivitetet të ndryshme që t'i bëjmë ata t'jenë sa më shumë të pavarur dhe në ndihmë dhe të familjeve të tyre, por edhe për veten e tyre ta kenë akoma dhe më kollaj jetesë në komunitet. Aktivitetet janë të shumë, do me thënë, ne bëjmë aktivitetet në natyrë, me fokusin e lojrave të ndryshme që ata kanë, kemi pjesën e gatimit të kuzhinës, ku disa prej tyre kanë mundësin që të gatuajnë dhe për shokët e tyre. Kemi një aktivitet që është të mësojmë sa më mirë pjesën e kompjuterit, ku ata të kenë aftësit dhe të ndihmojmë në një moment të caktuar për punë të ndryshme, ku mund të jenë të dobishëm.
aktivitete në terren për të mësuar se si ata të shkojnë të blejnë produkte, se si të marrin kulsurin, që është pak a shumë autonomia e këtyre individëve, si të bëhet sa më të dobishëm për veten e tyre. Stafi këtu është i gjithë me kualifikimin e duhur për sa i përket shkollimit që ata kanë bërë dhe pozicionit të punës që kanë, sepse është një qendër që është specifike dhe ndryshe nga qendrat e tjera. Në këtë institucion ka dhe një specifik tjetër që stafi është shumë i përzgjedhur me kujdes dhe është një staf që është zakonisht shumë i mirë për arsye sepse kjo është vetë natyra e punës. Kjo është një punë që duhet bërë me shpirt dhe nëse ti nuk e ndjen atë gjë nuk mundesh do të nxjerrësh më të mirën tënde. Fëmijët që ne kemi janë fëmijët të cilët të duan ose nuk të duan. Këtu nuk duan të dinë fare se çfarë ke mbaruar ti apo se çfarë bën ti, ata thjesht duan dashuri. Egla, unë dua me pak fjalë çfarë shërbimesh ka në këtë qendër. Si fillim shumë faleminderit që jeni sot pjesë e qendrës sonë kombëtare. Këtu jemi në një nga qendrat, 7 qendrat kombëtare të Bashkisë Tiranë, të cilat ofrojnë shërbime kombëtare multidisiplinare për kategoritë të cilat janë në nevojë. Kryesisht për personat të cilët janë në aftësi ndryshe, ne ofrojmë shërbimin e logopedisë, fizioterapi, terapi zhvillimi dhe çdo shërbim tjetër të specializuar që këta fëmijë dhe të rinj kanë nevojë. Po ashtu japim dhe mbështetje për grupmoshën e tretë të moshuarit, do ofrojmë shërbime mbështetëse dhe për ta duke kaluar kohën këtu në mënyrë sa më produktive për ta. Po ashtu dhe për përfuqizimin e familjeve të cilat janë në nevojë dhe për fëmijët e tyre, ne kemi programe të posaçme ndihmëse për ta. Që ka përshtypje janë të gjitha të prezantuara. Të gjitha janë prezantuara këtu në hyrje të qendrës sonë. Familja, fëmijët, të rinjt, aftësia e kufizuar për mosit persona dhe të moshuar. Dhe targeti të moshuarve, të cilët vinë çdo ditë, frekuentojnë qendrën dhe marrin shërbimet tona. Në fakt, të gjitha vajzat që janë zgjedhur për të punuar në qendra sociale janë vajza me parime të forta, me shpirt të madh, e kanë nisur nga vullnetarizmi dhe sot drejtojnë. Kështu që nesër mund të nisni nga vullnetarizmi edhe jo. Të qendrave të tilla, të cilat janë në ndihmë gjithmonë të njerëzve në nevojë. Shumë faleminderit. Faleminderit juve të gjithëve. Gusa mishte erdhët. Këtu jeni në terapi në klasës të terapinë okupacionale, ku këtu në terapi marim pjesë grupi të rinjve. Kjo është klasa me 6 të rinj, ku ne bëjmë punime me materiale të riciklushme, si që shikoni, ju janë në tavolin, gjitha punimet, dhe të afishuara të gjitha në mur, se ne tani po përgatitemi për një ekspozit të radhës në datën 14, kemi si çdo vit që bëjmë ekspozita dhe 10 kemi marrë pjesë në Suarek, një disë 4 shteteve të Ballkanit, Maqedonia, Malizi, Kosova, Shqipëria, dhe jemi nderuar me certifikata mirënjohje me punimet e të rinjve, që madje i kemi në kalendar, e kanë organizuar vetë shoqata Syt Kërkojnë Dritë, kalendar me të gjithë punimet e të rinjve që kanë marrë pjesë nga të 4 shtetet. Dhe sot ne me gocat jemi aktualisht po bëjmë një punim me materiale dërras, edhe gocat siç kemi afër do fillojnë punimin. Ne duhet kjo pistoleta që është me silikon me ngjitje, merre zemra të jepja gocës. Këtu tani kemi drejtimin për punimin me silikon, bëjmë ngjitjen. Ja. Vendose këtë kështu drejt. Bravo. Kjo do varet në mur, është një tip shporte, e kemi fantazu vetë edhe do dalin gjëra shumë të bukra. Dhe një pjesë të këtyre, ne jo me internet, ne kemi fantazu vetë. Na vinë të qastit, ma di më ndimojnë dhe gocat, si kemi gocat të reja, dhe shkëndejmë eksperiencë me njëra tjetërën. Në shumë gjë e bukur, mund për qenë të marrë eksperiencë edhe nga të rinjtë. Fillojmë, vazhdojmë tjetërën zëmë, për dra, kemi drejtimin këtu, se çdo gjë, po, fillojmë këtu, drejtimin këtu. Mbaj? Bravo. Me silikoni, majmë dorën drejt. Vazhdo, kujdes. Shumë mirë, bravo. Madje kemi edhe një punim, kemi dy punime paralele.
Kjo është një punim i veçantë me gozhda, ku kemi marrë spunton edhe nga ky materiali, nga ky punimi këtu, po na pëlqeu shumë dhe thamë ta bëjmë pak më të madhe, të jetë më e dukshme. Kjo është një lule dielli. Së fundmi kemi bërë punimet, shumë punime që ne do t'i ekspozojmë në datën 14. Kjo është një gjë e thjeshtë me karton, thjeshtë dhe edhe ku fëmijët na si të kufizuar, i ndihmon edhe për motorikën fine dhe bëjnë gërshetin me njëri tjetrin dhe me anë të silikonit e ngjisim dhe kemi kriju një gjë të thjeshtë, por e bukur. Kemi edhe këta tavolina të afishuara të gjithë punimet që kemi bërë. Kemi edhe këto punimet me këto lule të thata që pëlqejnë shumë dhe është një gjë e thjeshtë që të rinjt i përdorin shumë kollaj, nuk është një punim i sofistikuar ose i vështirë. Për të qenë më të qartë, cili është qëllimi i kësaj terapie? Atëherë, terapia okupacionale ka si qëllim socializimin në grup, njëri tjetrin, gjatë ditës. Kryesore është motorika fine, që ne përdorim me punime të ndryshme që të vëmë në lëvizje muskujt, krahët, trupin, bëjmë domethënë shumë punime që ato t'i ndihmojnë të jenë çdo gjithë ditën në lëvizje dhe gjatë mbarimit të punës në lëvizje sipër, ato ndihen të kënaqur që arritën një punim ta përfundojnë ose pse punimi s'mbaron më nga ditës, po për shembull 2-3 ditë ato ndjehen të lumtur që e mbaruan një punim dhe afishojmë, madje edhe kemi shitur dhe krijojmë gjëra të tjera në vazhdim. Se kjo është gjitha që ne bëjmë ekspozita, i shesim dhe blejmë materiale të tjera dhe kemi si të vazhdueshme këtë gjë. Kjo është puna jonë. Kështu që të rrit këtë qëllim kanë, të arrin të përfundojnë një punim, ta nisin me ndihmën time, kuptohet, nga fillimi deri në fund. A është e vështirë puna juaj, të më thënë duke ditur që na tha që vini herët në mëngjes edhe në besoj se ikë në shpinë në orë dhe vonat e darkës? A është e lotëshme puna juaj dhe a njeni është përbryer nga ndima që jep një kalamajve dhe fëmive me aftësit kufizuara? Unë kam 22 vjetë që punoj me aftësin e kufizuar, ta shi mos tje modeste, është e vështirë, por ndërko, kur këto fëmi arrin dhe me thënë që të vinë me dëshirë në qëndrën tonë, do të thotë që ne kemi bërë punën më të madhe. Se një fëmi me aftësitë kufizuar të vinë në qendër me dëshirë dhe t'i thot prindit që kur do ikim në qendër, kaq. Pastaj gjatë ditës, normal që këtu stafi është i përkushtuar se ka, domethënë, fusha të ndryshme. Nuk është se është vetëm ke terapia okupacionale, është logopedia, është fizioterapia, janë aktivitetet që bëjmë këtu në qendër, po kemi edhe aktivitete jashtë qendrës. Ne kemi në plan pune që dy herë në muaj i nxjerrim aktivitet jashtë qendre. I qojmë ke muzeu, i qojmë tek liqeni, i qojmë tek kafshët, do me thonë, ti prekin të gjitha gjëra, se jo të gjitha kanë mundësin që ti qojmë prindrit. Këtë gjëja plotësojmë ne.